është ndër të paktat kala në Shqipëri në të cilën ende banohet. Kalaja Drishtit, vetëm 15 km larg nga qyteti Shkodrës, pjesë e njësisë administrative Postrip, gjendet në një kodër 800 metër të lartë. Momentalisht aty jetojnë 8 familje, sepse pjesa tjetër është përngulur, pasi kushtet ku jetojnë janë shumë të vështira. Banorët që vazhdojnë të jetojnë brenda murave të kalas së Drishtit, shprehen se këtu turistët nuk kanë as bujtina, as vende ku të shlohen apo për të kaluar natën. Vetëm 15 km nga Shkodra ndodhet kalaja Drishtit, një ndër destinacionet turistike në Shkodër. Edhe pse i përfshirë në 100 fshatra turistik, këtu prej vitesh mungojnë investimet. Banorët thonë se kushtet me të cilët përballen çdo ditë janë shumë të vështira. Vin turistët, por nuk ka investime. Vin turistët, por shkojnë punë vetë flajnë nëpër makinat e veta. Nuk mundën e jëmë jo të kushtet? Shkam ku kanë kushtet. Më të punë punë, bojnë e këna për tukë. Turistët, vinë versë këtu? Versë, vinë e shkojnë. Të kam e një muë, të kam për vete pa shabohon. Të shtje e bodhë është të të. Kalaja Drishtit është një nga monumentet e rëndësishme të Shkodrës, i piketuar për të pasur në konsiderat nga politikat për turizmin kulturor në këtë zonë, pavarësisht dëmtimit të skajshëm të saj.